fat politore. Po. Kuptojm, po mbrin tashmë edhe edhe kugon me policë, të cilët shkojnë pikërisht, janë forcat e ndërhyrjes së shpejtë, të cilët i drejtohen pikërisht zonës së pasur Trau, shojmë. Dy furgon janë të fundit, ata që futen me më protestuar pranë mjediseve ku pritet të grumbullohen e të protestojnë më pas banorët e zonës të Divjakës. Po, janë këto automjete të policisë që në fakt ishin e ditën e djeshme, po sot me sa duket janë më të shumë, të paktën ajo që ka shohim nga pamjet e drejtë për drejta. Dje u pa vetëm një furgon i policisë. Ndërsa sot shohim që po ecin paralisht me banorët, dhe me sa duket është bërë kjo nga ana forcave të rendit për qenë përgatitur për çdo precipitim të situatës, nëse do të ketë një përsëritje sikurse dhe ditën e djeshme, por nuk është se është vendosur përsëri Trau në mënyrë që banorët të tentojnë për ta hequr atë, nuk ka patur një tentativë për rivendosjen e tij, edhe pse përsëri pas vendimit të ministrisë nuk është se ka patur një njoftim zyrtar tjetër në mënyrë që të sqaroj se si është situata. E kam fjalën këtu në ballafaqimin e mendimeve dhe pretendimeve si nga ana e protestuesve, po kështu edhe nga vendimi i ministrisë. Është ky rrugtimi që po bëjnë edhe forcat e rendit, siç e shihni, kanë vetur edhe pak distancë për të shkuar deri tek vendi ku është Trau, tek parku i Divjakës. Është e vetmja rrugë kjo ku shkohet, pra e gjitha në distancë 2 apo 3 km, por që ka krijuar vështirësi edhe në qarkullimin e automjeteve, sepse siç e shihni, protestuesit po ecin në rrugë. Okej. Shumë që protestuesit nuk e hapin rrugën për të kaluar. Po, nuk e hapin policisë. Forcat e ndërhyrjes së shpejt ka tentativa për të hapur rrugën nëpërmjet borieve dhe sirenave, por me sa duket ka dalë përpara makinave të policisë është deputeti Korreshi, i cili nuk ka vendosur që të largohet nga rruga për të lejuar hapjen e saj automjeteve të policisë që po shkojnë në po të njëjtin drejtim, pra po shkojnë drejt parkut. Po, shohim se me sa duket kjo është edhe si një pikë ku mblidhen grupimet e protestuesve, apo jo Ervis, ndërkohë që vijohet të mos hapet rruga për të kaluar automjeti i policisë. Me sa duket automjetet e policisë po presin dhe po ecin në të njëjtin ritëm me protestuesit, apo jo? Po, duke ecur në të njëjtën rritje me protestuesit për të shkuar drejt zonës ku është vendosur pikërisht Trau, ndërsa me sa duket do të ecim njësoj, në të njëjtën ritëm drejt kësaj zone, pasi protestuesit janë vendosur për të mos lejuar që automjetet e policisë kalojnë më shpejt dhe për të shkuar pikërisht atje ku një ditë më parë u grumbulluan dhe protestuan duke hequr edhe barrikadën e vendosur nga Ministria e Mjedisit pikërisht për të leju, për mos lejuar kalimin e lirë dhe papages të qytetarve dhe të turistëve. Pra, ai sa duket edhe policia është duke pa. Nuk e di Ervis nëse mundesh ndoshta një tjetër komunikim me deputetin Korreshi, sepse ndoshta ka tjera informacione për të dhënë. Është ai që udhëheq në fakt protestuesit, nuk e di sa afër gjendesh me të dhe sa është e mundur komunikimi tani, por gjithsesi nëse është momentin e parë që do ta mundsi po për të komunikuar, të kemi një tjetër komunikim me të. Ne jemi pikërisht në mes të turmës, aty ku vijojnë të marshojnë qytetarët e Divjakës. Do të shohim nëse kemi një komunikim me zotin Korreshi, i cili vijon të protestoj bashkë me banorët e zonës. Praktikisht rruga është e bllokuar për automjetet, sepse nuk shohim të kalojnë me automjete. Ja, njëri prej tyre me vështirësi në fakt.
do të çahet rruga nga protestuesit. Pas automjetet të cilat kalojnë, ndërkohë që qytetarët shtohen pas hapi në këtë protestë, duke u bashkuar atyre qytetarë të tjerë të cilët jetojnë përgjatë kësaj rruge që thon deri në mjediset e parkut dhe që kanë pikërisht biznesat e tyre në këtë zonë. Çfarë do të bëhet aty? Si është plani nga ai sa ke komunikuar me ta? Do vijojë, do të qëndrohet, për sa kohë do të qëndrojnë aty dhe çfarë kanë objektiv ditën e sotme? Objektiv kanë marrjen e një përgjigje për të thënë jo një herë mirë mos vendosin të parku në këtë zonë dhe do të vazhdojnë të qëndrojnë pikërisht aty për të mos lejuar vendosjen e traut, do të kërkojnë edhe njërë me fort, ashtu si kundre e kam bërë një ditë më parë, që në këtë ambient të mos vendoset ky traut që i penalizon në dieshëm, ndërsa si pas do një zori dhe si pas do të koreshi, kjo njësëm nuk do të ndalet, nëse nuk merret një përgjigje finale përsa i përket të njës jo të kësa iniciativet ministris e cila i dëmton së te për mi banor të kësa i zone. Pse ka brohorit tjetë tani, qëfar ndodhe? Tojmë që policia zgjet në rrugë alternative për të kaluar, por nuk ka të përse pa mundur. Ka devijuar. Të të kaluar, po. Ka tentuar që të kaluar në një tjetë rrugë për bri rrugës që ne jemi duke përshkuar, për të shkuar pra në vendit ku do të vendoset barikata, por tentative dështuar kjo nga ana e bluve për të kaluar mbi protestuesit dhe për të shkuar më parë atje. E shojmë. Vjohet dhe ecet, marshohet drejt parkut Divjakës, ndërkoj që pak momento parë se si devijoj dhe automjeti i policis, pasi nuk mundi dot që të çantë të turmën e protestuesve për të vijuar, për të shkuar më parë tek trau, aty ku me sa duket duhet ketë një mobilizim nga ana e forcave të rendit për të parmbarvajtjen e kësaj proteste, një proteste cila është në ditën e saj të pestë. Ditën e dieshme pati një tensionim të situatës ku protestuesit u përplasën me forcat e policisë, dërsa do të shohim se si do të shkojë kjo situatë kur të mbrihet tek trau. Trau është i hequr, nëse mund ta quajmë kështu tashmë, sepse ditën e dieshme pati këtë tentativë nga ana e protestuesve dhe nxorën jashtë funksionit. Edhe pse në fakt tarifa apo pagesa tek trau ende nuk ishte nisur për tu aplikuar, theksojmë 50 lekë të reja për vizitorët dhe 150 për automjetet. Kërkojnë një shpjegim, kërkojnë një përgjigje, kërkojnë shfuqizimin e këtij vendimi protestuesit dhe do të qëndrojnë, nuk dihet se për sa, tek hyrja e parkut të Divjakës. Protestuesit janë me pankarta në duar, kanë thirrje her pas here kundër qeverisë, kundër vendimit. Ervis Kuçi vijon të jetë në lidhje të drejtë për drejtë, teksa shoqëron të gjithë protestuesit në këtë marshim që me sa duket është drejt fundit. Jo, kemi edhe pak për të bërë, faktikisht duhet jetë edhe një distancë rrugë ajo që do të na çojë drejt parkut dhe drejt zonës ku është vendosur. Po, tepër se gjysma është kryer apo jo? Po, më shumë se gjysma e kemi kryer në krem së bashku me protestuesit për të pare dhe turin e të protestet. Po, Ervis shoqëria afër zotit Koreshi apo jo? Në mos gaboj. Furë atare! Zonë qirë! A jemi drejt si rrugëtimi për të shkuar në mjediset ku është vendosur trau.